Por për mua sot, duke marrë si metaforë, familia Nardi do Nardi me Kozetën, që në të rrasë është Greta, për mua fitoj Kozeta, që do më thënë Greta. Një numër i ardhë është shumë bukur. Balbona të përqeu? Mua më përqeu shumë, po nuk i kisha parë Nardi në asë njerë kaq entuziast dhe kaq të lirëshëm, që për mua fitoj Nardi sot. Nardi kërcen zakonisht në festa familjare, në gëzime, ku je i ftuar në dasmë për shembull. Je protagonist? Këtë dhe në organizirë punë, se të ashtim kërkojnë mu të parejt më hamë dasmen. Bas të su i thmi është e pritshme. Jo, këto popullorët më të vërtet japin e entuziasm në zdo gëzim familjarë në dasmen nuk diskutohet. O Nardi, pa e ngrihet e dashura e djalit në pa dje shkopur i dhejën. Kisha një... Pse jo më zume, pse jo? Kisha një ide interesante, unë ta vëmë dhe njëra të naplonin, zoti DJ. Vere dhe njëra naplonin, se... Na do shpirti. E pëlqejmë shumë në muzikën shqiptare. Jo, stop. Po pse? Ja, një moment vetëm, një pytje kisha. Se shumë javë u bënë që ju shikojmë bashkë. Nardë, për shumbull, me cilën prej atyre partnerve atjet mund të kërceje naplonin shumë bukur. Napoloni është e pëlqyshmë nga... Të gjitha jo vajza, tani njëra nga ju do peshkohet. Nardi më zgjidh mua. Je peshk i madh shumë ti zum. Përveç zumit me Arnitën. Arnitën. Arnita do vish të kërcesh Napoleonin këtu pak, po do i gjejmë një partner edhe Gretës nga kolegët e tu në kast këto zgjidhje Greta, nëse do. Të gjithë janë të mrekullueshëm, po në fakt Arkira kam provuar dhe një kërcim në Besin. Më ftoi në një vazim dhe më pëlqeu shumë tash si ka mundësi Besi që ne nuk jemi bashkë. Funksionoi, ëh? Në vend të Nardit dua të zgjedh Besin. Alketa, un kam një konflikt, nuk më lë burri që të kërcej. Ti ke shumë burra në fakt aty që të mbrojnë dhe o sot Viki, o Viki. Po hajt për Nardin lere të kërcejnë, do kërcesh me zemër? Nuk do të kërcej. Vetëm 2 minuta. 2 minuta, po jo kaq shumë se nuk kemi kohë, po ky. Besi të shikoj që do thuash diçka. Mos na thuaj që as ti s'do ta lejosh Arnitën që të vi këtu. Patjetër Arnita të kërcej ti luaj fen se Renato ja ka keq pan punto. Me Gretën, helmi im e zuri shumë von. Po pse s'po vjen? Pse nuk po vjen se të ftoj Gretën? Me Gretën. Napoloni i lutem. Pa besueshme, pa besueshme.